بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله جل شانه نقرآن فت ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون سورة أنعام آية نمبر 10 تنشب دون فت مزبس امتارت يكان برتشيشور اذا بيغمبرت باراتية ميربو الله جل شانه i ka dënuar me dënimin e merituar këta përqeshës. Pra, nëse dikush e përqesh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atër nëse kjo aludon në diçka, e para aludon në faktin se kjo është vërtet pejgamber, sepse Zoti ka thënë që i kanë përqesh gjithë pejgamber. Të dyta, kjo është tradit sunnet i Allahut në fytyrë tokës që pejgamberet në veçanti, por njerëzit e mirë në përgjithësi, të përqeshen nga të këqit. E treta, kjo vërteton profetësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu vërteton e katërta saktësinë e Kur'anit, sepse sikur mos të përqesh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sikur pejgambert e tjerë, atëherë do të vihej në dyshim ky ajet kuranor i surës An'am numër 10. E që është e rëndësishme edhe që është vërtetuar historikisht tek të gjithë pejgambert edhe të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam veçanti, është pjesa e fundit e ajetit, fa haqa bil ladhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastehzi'un. E atë do t'i godet dënimi i asaj për të cilën, me të cilën i kanë përqesh pejgambert. Prandaj, të gjitha këto janë vërtetuar në këtë ajet, edhe ky, edhe pjesa e fundit gjithsesi do të vërtetohet, vetëm mbetet prej secilit prej neve që të përcjell gjendjen dhe situatën e atyre që i përqeshin pejgambert se si do t'ju vi fundi. Allah në vëzoft, Allah në përmirsoft, Allah vëzëgjel në bëft që prej atyre që i duan Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Allah në rinjalt së bashku me ta. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.